Falënderit nën kryetar, deputet Kuvendit Republikës Kosovës. Shumë shkurtimisht për t'ja kthyer një lloj si përgjigje deputetit Gjini që ne duke qenë këtu. Është e vërtetë që problemet që identifikoi ai, edhe këto dështime të qeverisë siç i cilësoi ai, që vetë pranoi ka nis para 7 viteve, nuk e kanë urgjencën vetëm tash, e kanë pasur urgjencën që prej vitit 2011. Edhe është e çuditshme se si tash Alianca i ka kuptuar si probleme. Pra po thonë që janë probleme prej keqmenaxhimit të parave publike deri te keqmenaxhimi i institucioneve që ishin dashur të jenë autonome, deri te keqmenaxhimi i kompanive publike kështu me radhë. E përgjithsisht dështimi politik, ekonomik dhe social në Kosovë, që është si rrjedhje drejt për drejt e kësaj qeverie, ka nisë qysh në vitin 2008, kur e ka marrë për herë të parë thasi për shtetin. Pra, sipas jush, se unë mendoj që ka nisë edhe shumë më herë. Po ta them që është sipas jush. Atëherë që është urgjenca tash emocionet. Unë mendoj që është ndershme të paktën të thuhet që një emocion të tillë vetvendosja ka prej vitit 2011 dhe është ka prap. Po s'keni thonë kur po. Edhe i shkondesh tash na tregu pse s'keni thonë atëherë po. Nuk është ky arsye timi numrave, sepse numrat natyrisht nuk bëhen nëse nuk jepni ndëshimet jo. Ashtu si janë bënë numrat. Po ne këtu e mora fjalën për një çështje tjetër që lidhet po ashtu me politikën në përgjithësi të kësaj qeverie e edhe të subjekteve tjera jashtë qeverisë. E dini që në kuvendin komunal të Deçanit nesër do të paraqitet një memorandum mirëkuptimi për të cilin do të kërkohet vota e asamblezëve të Deçanit, e që ka të bëj me natyrisht me pronat që dhoma e veçant i ja ka fal manastirit të Deçanit duke u bazu në një vendim të mëhershëm të regjimit Miloševićit për 27 hektar pronë kjo e ndërmarrjeve shoqërore në Deçan, pra e bletarisa piko edhe ndërmarrjeve tjera, të cilat duan t'i ja kalojnë manastirit. Dhe kuvendi komunal i Deçanit në vitin 2012 ka bërë një ankesë në gjykatën supreme në dhomën e veçantë për këtë vendim të dhomës së veçantë dhe tash memorandumi i mirëkuptimit kërkon nga kuvendi komunal që ta tërheqë këtë ankesë. Kjo është bërë me trysni të drejtë për drejtë ambasadorit të Gjermanisë në bashkëpunim me kryetarin e Aliancës së Armërisë për Armërinë e Kosovës, zotëri Ramush Haradini. Dhe kërkesa ose pika e parë thotë që Komuna Deçan në mënyrë të parevokueshme e tërheqë ankesën kundër vendimeve të dhomës së posaçme gjykatës supreme. Pra kemi një rast të ndërhyrjes flagrante në sistemin e drejtësisë, apo jo? Edhe kjo vjen nga ambasadorët mik ndërkombëtar edhe nga krevet e partive politike këtu në vend, sepse nuk po duan t'ia lënë që dhoma veçantë fund vendos për këtë çështje. Pra nëse është dërguar ankesa atje, ka qenë vendim i dhomës veçantë. Po edhe natyrisht kanë të drejtë ankesë. Dhe pastaj duhet dhoma veçantë ta shqyrtojë këtë ankesë. E jo të ndërhyjet kështu që komuna ta tërheqë këtë ankesë.